Emiliano Ramazani dhe miku i tij Regis Runaj është vrarë nga një entador, 10 ditë pas krimeve që tronditën jo pak qytetin e Elbasanit. Policia arrestoi dy autorët e dyshuar të dy viktimave, njëkohësisht edhe miqtë të tyre. Në një operacion të gjerë të zhvilluar edhe nga forcat Renea, u prangosën Giuliano Hoxha, 29 vjeç, dhe Euglen Halili, 23 vjeç, të dy banues në Elbasan. Hetimet zbuluan se autorët dhe viktima, Regis Runaj, para se të ndodhte krimi, kishin konsumuar lëndë narkotike pranë varrezave të qytetit. Në një deklaratë për mediat, zëvendës drejtori i policisë së këtij qyteti, Alket Shatro, shpjegoi rrethanat e krimit makabër dhe se Hoxha e Halili janë paguar nga persona të tjerë për të kryer vrasjen. Po nga hetimet rezulton se këta dy shtetës këtë ngjarje kanë kryer kundrejt pagesës nga persona të tjerë, të cilët vijnë në punë intensive për dokumentime me prova ligjore kapjen dhe arrestimin e tyre. Se viktima RR mbrëmjen e ngjarjes ka qenë në shoqërinë e dy autorëve, të dyshuar dhe pasi kanë konsumuar lëndë narkotike në një park travërsi të varrezave të qytetit, janë drejtuar për qytetin Elbasanit. Në avërsi të varrezave, shtete me cali EH e ka goditur shtetasin RR një herë më thik nga prapa shpinës dhe më pas e ka goditur dhe 26 herë tjera, duke i shaktuar vdekjen e më njëhershme. Burime pranë policisë sqaruan për ABC News se autorët janë zbuluar nga përgjime telefonike. Ata kanë qenë të fundit që kanë biseduar në telefon me Runajn, mbrëmjen e 29 korrikut, kur ndodhi vrasja. Sipas policisë, për autorët e dyshuar ka prova të forta që implikon ata në vrasje. Në cilësinë e provës materiale, u sekuestrua një motomjet, në të cilin u gjetën njolla gjaku. Sipas laboratorit shkencor, ato i përkisnin viktimës, Regis Runaj. Ndërsa këto janë momentet kur polumbarët e Reneas kërkojnë në lumin shkumbin, thikën e përdorur në vrasjen e 23 vjeçarit Runaj, i vrarë me 27 thika në trup. Për policinë, ai njihet si shpërndarës droge në qytetin e Elbasanit. Me precedent penal po për shpërndarje droge, ishte edhe miku i tij, Emiliano Ramazani, 40 vjeç. Ai u ekzekutua brenda në makinë, pranë banesës së tij, mes ditën e 20 korrikut. Më herët për vrasjen e Ramazanit, policia arrestoi edhe Albert Manahasën, 64 vjeç, dhe Seit Manahasa, 37 vjeç, babe birë dhe banues në peqin. Në servisin e tyre, policia gjeti të fshehur poshtë serbatorit të një makine, pistoletën model 54 TT, të përdorur në vrasjen e Emiliano Ramazanit.